Nata e tretë e festës së birës ka sjellë në të dy skenat këngëtarë të cilët kanë mirëpritur plot dashamirësi ftesën e bërë nga bashkia e Korçës. Si tek pazari, ashtu dhe tek terminali i autobusave, atmosfera ka qenë elektrizuese. Muzika shqiptare dhe ajo rock kanë bërë që qytetarët e Korçës, por dhe të tjerë të emigruar jashtë, të kërcejnë në ritmet e muzikës. Tek terminali, performanca e Orgesa Zaimit dhe Land Kalemit kanë sjellë një super atmosferë. Në një intervistë të dhënë, Orgesa Zaimi shpreh se është biti 8 që ajo merr pjesë në këtë koncert dhe se mungesa për një kohë të gjatë e publikut ka bërë që emocionet e kësaj nate të jenë të forta. Është gjithmonë kënaqësi që të kthehem në Korçë, është kam thënë gjithmonë që është një nga qytetet e mia të preferuara të Shqipërisë. Është hera e 8 që ne jemi në sken bashkë me grupin tim dhe mund ta imagjinosh se sa entuziast jemi pas një viti pushim. Kështu që të shpresoj që të kalojmë sa më mirë, njerëzit të kënaqen edhe pse me kufizime, me masa mbrojtëse, jemi për qejf sot. Sa e vështirë ka qenë viti i pandemisë për artistët në përgjithësi? Ka qenë ekstremisht i vështirë, nuk e teproj kjo sepse nuk kishim as pak të përgatitur për çdo gjë që na ndodhi, sidomos ne që jemi gjithmonë në lëvizje, në qytete ndryshme, në skena të ndryshme, që përveç papunësisë që na ndodhi edhe një mungesë shumë e madhe sepse pjesa më e madhe, për mos thënë shumica, jeton me muzikën. E kanë zgjedhur si profesion dhe është pasioni i tyre dhe ai drejton. Kështu që është një ushqim që na është mohuar dhe për aq kosa, do më thënë, nuk kemi pasur mundësi të ushqemi me muzikë. Ka qenë goxha e vështirë, por të shpresoj që çdo gjë të kalojë. Land Kalemi gjithashtu plot emocion tregon se për artistin publiku mbretet frymëzimi kryesor. Festa e birrës së Korçë është dhe ka qenë një oazë për artistin. E them këtë me plet gojen sepse mbas një shkëputje, le të themi gati 2 vjeçare për të gjithë artistët, erdhi kjo që tani është një formë oazi për gjithë ne, për të rikthyer normalitetin. Unë shpresoj që gjërat të ecin në normalitet dhe kjo të jetë një sipar i fortë dhe shkundës që gjërat për cilën neve gjithë kemi nevojë të jetë normaliteti sepse në fund fundit po e kërkojmë me kaq shumë mall. Një tjetër atmosferë me muzikë shqiptare dhe kryesisht serenat ka qenë ajo tek pazari i vjetër, ku Niki ka bërë gjithë publikun t'i bashkoj këngëve të saj. Nuk kam fjalë, një mrekulli, akoma po dridhem. Ishte emocioni papart, kaq goxha vite pa kthyer në Korçë. Ishte rikthimi i duhur. Kena e madhe terminali, it was awesome, shumë e bukur. Për sa i përket skenës këtu, mendoj që është prindi ime, mendoj që ta shijojmë edhe më shumë se ato, sepse para ishte madhështore. Saja, we will rock it! Marë në festë e birës? Po, atërë, është hera jo në parë që nejmi të festa e birës. Nejmi trake në trenë, nga Merina, vokalistja e grupit. Pjesëtar tjetër kam edhe Altini që është gitaristi. So, guys, është shumë fun dhe nice që për ne të jemi këtu me të drejtë. Ne po e shiojmë pa fund, si për herë të parë që është. Dhe larguar jashtë po me mall për Korçën dhe festën tradicionale të qytetit tashmë, qytetarët shprehen se po e shijojnë në maksimum natën e tretë të festës. Jo, është nata e parë që vim. Nata e parë që vim. Shumë këndshëm, po kënaqemi. Jemi kënaqur në festë. Kemi tre ne që kemi erdhur në festën e birrës. Si këtu dhe në terminali. Shumë bukur. Ju kishte munguar festa e birës? Urdhro? Ju kishte munguar festa e birës? Po, shumë më kishte munguar. Edhe me si e prisja që të vija. Të kërcenja. Kemi ardhur të festojmë festën e birës. Vimë të zdovi. Vjetë nuk ardhëm. Ishte pandemia, nuk ardhëm. Zdovi të kemi qenë këtu. Për festën e birës. Si moja kalonë? Si ju duket atmosfera? Si në Korçë. Si gjithmonë, si shpinë tonë. Ka më bukur se Korça? Ska. Shoh që jeni pozicionuar në ikën tek pazari, tek terminali keni shkuar të trenet? Jo, në terminal jo s'kem bajtur, me që kemi shumë apër, por nga përqenë këtu pazari. Nga përqenë se kemi 30 vjetë që kemi iku, këtu jemi rritur, e duan të shiojnë. Pa kaloj shumë mirë, Korça ime, Korçare të kulturës të edukuar punëtorë. Është nata e tretë që po e ndjek në festën e birës, është një traditë e bukure. Qyteti tonë, si që shikoni, këtu është mbledhur nga të katër anët e Shqipërisë. Dhe kjo festë festojnë në madhësi vit për vit. Dhe ne të e shiojmë natë për natë me gjithë gruan që jam këtu bashkë. Gëzuar, gëzuar. Shumë bukur. U kënaqëm, vim nga Amerika vetëm për festën. Kënaqemi, sidomos në Korçën tonë që është me bukura në botë. Kanë kaluar plot trenet ku në çdo sep të qytetit ka festë dhe konsumohet birë prej orëve të para të mëngjesit deri në mesnatë. Bujtinat, hotelet janë të gjitha të rezervuara. Nata e katërt do të sjellë të tjera surpriza. Azi nuk duhet që